Dënimi me një vit burg i Ervin Salianit nga gjykata e apelit detyroi demokratët që pas mbledhjes së grupit parlamentar të thërrisnin kryesin. Takim ku kreu demokrat Sali Berisha e shfrytëzoi për të akuzuar qeverin me pretendimin se ishte Rama ai që dënoi Salianin në shenjakmarrje të denoncimeve të bëra prej opozitës. Me këtë akt, Edi Rama shpalli luftë të hapur Partisë Demokratike, asnjëri nuk mund ta konsideroj ndryshe dënimin e Ervin Salianit, deputet Ervin Saliani, veçse një ndëshkim, një hakmarje primitive e verbët, e klanave në të egra mafioze. Sipas Berishës, fokus i kryeministrit është burgosja e opozitarve me qëllim fitimin e zgjedhjeve në 2025. Por nuk ka zgjedhje me opozitë në burg. Nuk ka zgjedhje me ndëshkimin e opozitarve që denoncojnë krimin e kryeministrit. Nuk ka zgjedhje me një krimin e Edi Rama. Që si përfaqësuesi i krimit shqiptar ndërkombëtar kërkon të ndërtoj shtete islamike për miliardat e krimit, për të la miliardat e krimit në bankat e ti. Ju ftoj demokratë e demokratë, ftoj drejtues të Partisë Demokratike të dalin në shesht mejdanit. Të njëjtin qëndrim si kreu IPD për përshkallëzim protestash, ju bashkua dhe nënkryetari Flamur Noka. Në mbledhjen me dyert të mbyllura ai hodhi idenë që të bllokojnë portet dhe aeroportet, si dhe rrugë të ndryshme në përqarqje. Ideja e Nokës shkoi deri aty sa në shenjë revolte të bllokohet edhe mësimi në universitete. Edhe antarja tjetër e kryesisë, Sina Zhupa, kërkoi protesta të pandalshme. Vet Saliani më herët gjatë ditës tha se dënimi i tij ishte politik. Në fund të mbledhjes u vendos që më 6 tetor të nisin protestat, por pa dhënë detaje mbi formën se si do të zhvillohen.